Fillimisht nevojitet që qeveria e Kosovës, së bashku me kuvendin e Kosovës, duhet të krijojë një sistem pensional i cili i mungon Kosovës, për arsye se ne sot të gjithë pensionistët këtë rast paguan mbi bazën e anës vullnetare që e kanë një mos të caktuar, pastaj do me thonë njëjtë si kur me ata të cilët kanë paga të majme me një farmënyre në përgjësi, ata në fund kur të dalin pension, kemi rënë një drastike në marrën e pensionit shtetëror. Shteti duhet ta krijojë një sistem pensional që ndryshëm, për arsye se të ne momentalisht në Kosovë funksionon vetëm një shtyllë. Të gjitha vendet e bashkimit evropian, të gjitha vendet e zhvilluara, i kanë tri shtylla të sistemit pensional të Kosovës, do më të sistemit pensional të tyre, për arsye se njëra shtyllë ka të bëjë me pensionin shtetëror, që e përfitan si trusti pensional që është e ne, shtylla e dytë është shtylla e kontributit suplementar, dhe shtylla tretë është kontributit vullnetar. I bie që kulmi i sistemit pensional në vendet e bashkimit evropian i ka tri shtylla dhe është i mbrojtur si sistem në përgjithësi, ndërsa ne e kemi vetëm një shtyllë që është sistemi pensional shtetëror. Në këtë rast, shteti duhet të ndërmerë hapat të mjaftushëm për me siguru fillimisht sistemin pensional, pastaj me e marë në rishyrtim ligjin e trustit pensional. A është i mirë, a është i keqë, ne mund të japim përfundime tanishme që a duhet me u rishiku, në mendoj se duhet me u rishiku, për arsye se është një ligj që është bërë kryesisht në kohën e Unmikut, dhe nuk është shqyrtu fare në kuvendin e Kosovës, dhe mendoj që kjo rregullore, se është rregullore në fuqi, domthonë duhet të bëhet një ligj i veçantë për trustin pensional të Kosovës. Kjo është e rrezikshme për arsye se nuk ka siguri asnjë i punësuar me mjetet e fundit të cilat i ka të deponume apo të paguara në fundin e tij pensional, dhe nuk bën asesi të lejohet nga ana e qeverisë dhe nga ana e kuvendit të Kosovës që qytetarit të vendosë për mjetet e fundit të vetë. A ka alternativa të ndryshme, ka alternativa të shumta, por të cilat duhet me u diskutu, sepse buxheti i fundit pensional në Kosovë është rreth 3 miliard euro, dhe 3 miliard euro me hyjë në qarkullim mundën të gjithë punonjësit me i tërhek për njëherë. Mirë po, mundet me u kriju situata të palakmushme nga ana e bordit të fundit pensional, nga ana e menaxhmentit të fundit pensional, për arsye se ata kanë investu në tregun e aksionëve dhe kanë obligime kontraktuale për mjetet të cilat i kanë investu. Dhe nevoja për tërheqje, do mon e hap një rrugë që është një rrugë mjaftë rrezikshme për stabilitetin e fundit pensional.